5 persona janë arrestuar dhe policia përdori spray piper ndaj protestuesve në rrugët e Washingtonit. Një numër i madh njerëzish umblodhën për të protestuar kundër kryeministrit Izraelit, Benjamin Netanyahu, i cili foli dje para Kongresit Amerikan. A i sulmoj demonstruesi duke i quajtur ata idiotët e dobishëm të Iranit. Duke folur në Kongres, Netanyahu tha se Amerika dhe Izraeli duhet të qëndrojnë të bashkuar dhe se armishtan janë armishtuaj. A i kujtoj sulmet e Hamasit të shtatetorit, kur 1200 njerëz u vran dhe 251 të tjerë u morën peng, duke i quajtur atë një ditë që do të jetojë në turp. Disa ligjvënës të Partisë Demokratike kanë bërë të qartë kundërshtimin e tyre ndaj fjalimit të Netanyahut dhe nuk morën pjesë në seancë. Ish kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi e ka kritikuar fjalimin e Netanyahut, duke i quajtur atë prezantimin më të keq të çdo zyrtari të huaj, të ftuar dhe të nderuar, me privilegjin për t'u drejtuar Kongresit të Shteteve të Bashkuara. Kongresmenja e Kalifornisë ka një ndikim të madh mbi Partinë Demokratike dhe kishte bojkotuar fjalimin më herët. Shumë prej nesh që duan Izraelin kaluan kohë duke dëgjuar qytetarët izraelit, familjet e të cilëve kanë vuajtur pas sulmit terrorist të Hamasit të 7 tetorit dhe rrëmbimeve. Këto familje po kërkojnë një marrëveshje armpushimi që do t'i sjellë pengjet në shtëpi dhe ne shpresojmë që kryeministri të kalojë kohën e tij për të arritur këtë qëllim, shkruan ajo në rrjetet sociale. Edhe familjarët e pengjeve të Hamasit janë shprehur të zhgënjur nga Netanyahu. Fjalimi i kryeministrit vjen 9 muaj pas fushatës së Izraelit në Gaza. Më shumë se 39.000 njerëz janë vrarë në Gaza, sipas Ministrisë së Shëndetësisë të Hamasit.